Mediat greke kanë publikuar videon e kamerave të sigurisë ku shfaqet shqiptarin në momentin e takimit me studenten e vrarë greke në natën e 27 nëntorit në Rodos. Është zbardhur dëshmia e dy të rive të cilët dhunuan studenten greke Eleni Tofaloudis. Mediat greke bëjnë të ditur se 20-vjeçari shqiptar Aleksandër Lukasi dhe bashkëpunëtori 21-vjeçar grek kanë pranuar përfshirje në krim, por thanë se studentja 21-vjeçare është qelluar nga shoku i tij me shufërhekuri në kokë dhe më pas ai tha, "Shkojmë për ta hequr qafe." Isha bashkë me Eleni një ditë më parë, por edhe të nesërmen e kishim lënë të takoheshim. Eleni më kërkoi që të takoheshim dhe të sillem dhe shokun tim dhe shkuam në shtëpinë e tij. Shoku im i kërkoi Elenit që të bënte diçka dhe ajo refuzoi. Miku im u tensionua dhe e goditi me hekur në kokë. Eleni po na lutej që ta dërgonin në spital, por shoku im nxiti që të mos shkonim. Shkojmë t'i japim fund, shkojmë ta hedhim në shkëmbi, më tha, deklaroi Aleksandri para hetuesve grek. Ndërkohë 21-vjeçari grek ka mohuar akuzat. Avokati i tij thotë se 21-vjeçari nuk është i përfshirë në krim, duke argumentuar se nuk ka prova ligjore. Por ekspertët mjekoligjor thanë se në trupin e studentes janë gjetur shenja dhune, madje vajza është abuzuar dhe seksualisht dhe në momentin që u holl në det ka qenë gjallë. Ajo mund të shpëtojë nëse do të ishte dërguar në spital. 23-vjeçari grek dhe 21-vjeçari shqiptar janë arrestuar për vrasjen e studentes 21-vjeçare. Hetuesit besojnë se dy autorët tentuan të kryejnë marrëdhënie seksuale me të, por ajo nuk pranoi dhe tentoi të largohej. Në këtë pikë ata e goditën me objekt metalik në kokë.